Mirëdita të gjithëve, të nderuar teleshikues, nisim edicionin e orës 16 pas pak në lajme do të ndiqni. Kisha katolike deklarohet kundër sekteve fetare që predikojnë vetvrasjen në emër të ringjalljes dhe u bën thirrje njerëzve që të respektojnë jetën deri në fund. Përmes një reagimi publik, ajo kërkon të mos ngatrohen sektet ilegale të dëshmitarëve të Jehovait me kishën ungjillore. Vazhdon me të njëjtin ritëm përhapja e koronavirusit dhe rritja e numrit të viktimave. Në 24 orët e fundit, listës të vdekurve janë shtuar 2 persona, mes të cilëve edhe një grua 45 vjeçe. Identifikohen 74 persona të tjerë të infektuar, por ministria thekson se nuk ka në plan të bëjë testime masive. Rritja e numrit të prekurve dhe viktimave nga koronavirusi duket se nuk shkakton frikë tek shumica e qytetarëve. Në Tiranë, shumica e njerëzve nuk i mbajnë maskat apo nuk respektojnë distancën mes njëri tjetrit, si në rrugë, në parqe apo gjatë mbajtjes së radhës. Komisionerja për punët e brendshme u kërkoi vendeve anëtare të çelin kufijt për çifte të martuar ose të dashuruar që kanë mbetur të ndarë për shkak të virusit. Ajo u bëri thirrje dhe kompanive ajrore të organizojnë fluturime të posaçme për bashkimin e partnerëve. Kombinati nuk është më sinonimi i periferisë së kryeqytetit ku shtëpitë kushtojnë lirë dhe jetesa është e vështirë. Lagja e krijuar në mesin e shekullit të kaluar si pasojë e ndërtimit të kombinatit të tekstileve, sipas qeverisë së shpejti do të jetë një lagje luksi ku do të lulëzojë jeta e natës dhe argëtimi. Pirati i Karajibeve, aktori Johnny Depp, pasi ka humbur rolin në serialin e famshëm, ka nisur një betejë me tabloidin britanik The Sun, të cilin e ka paditur në gjykatën e Londrës për një artikull të gazetës që e cilësonte atë një dhunues grash. Artikulli referohet akuzave të ish gruas së aktorit. Dhe ju njëjmë tani më gjërësisht me materialet e përgatitura të nderuar teleshikues. Kisha katolike deklarohet kundër sekteve fetare që predikojnë vetvrasjen në emër të ringjalljes dhe u bën thirrje njerëzve që të respektojnë jetën deri në fund përmes një reagimi publik. Ajo kërkon të mos ngatrohen sektet ilegale të dëshmitarëve të Jehovait me kishën ungjillore. Kisha katolike del kundër dhe distancohet nga sektet fetare që në emër të dashurisë ndaj Zotit nxitin vetflijimin. Nisur nga ngjarja tronditse në kombinat, Monsignor George Frendo kujton se jeta është dhurat, ndërsa aktin e familjes Josifi e quan vetvrasje. Vetvrasja është mëkat. Kam lexuar shumë këto ditë në gazeta fjalën vetflijim. Ky është një eufemizëm krejt i gabuar. Kujt i bëhet flijim në vetvrasje? Sigurisht jo Zotit, i cili i ka komunikuar jetën atij personi si dhurat, dhe ky e ka hedhur poshtë. Kujt bëhet flijim pra? Familjarëve? Kam pasur raste të një familje brenda të cilave kanë pasur një vetvrasje. Për sa shumë kohë kanë mbetur të tronditur, të friksuar, të raskapitur. Pra le të jemi të sinqertë të flasim troç. Është absurd të quajmë vetvrasjen vetflijim. Frendo nuk e lidh vetvrasjen e nënë e bij Zhaneta dhe Anisa Josifi me kishën ungjillore. Dëshiroj të them se është bërë një padrejtësi me kishën ungjillore, kur disa gazetarë kanë identifikuar sektin e dëshmitarëve të Jehovait, e themeluar në vitin 1870 nga Charles Russell me kishën ungjillore. Edhe pse këta përdorin Biblën, por e interpretojnë në mënyrë shumë të çuditshme, krejt e ndryshme nga mënyra se si e kuptojnë kishat. Nga ana tjetër edhe përfaqësuesit e sektit dëshmitarët e Jehovait nuk pranuan që anëtarët e familjes Josifit ishin pjesë e tyre. Do të jenë hetimet e prokurorisë ato që do të tregojnë se cilin grup fetar predikoni Zhaneta Josifi me të bijat. Vazhdon me të njëjtin ritëm përhapja e koronavirusit dhe rritja e numrit të viktimave. Në 24 orët e fundit, listës të vdekurve i është shtuar dhe një grua 45 vjeçare, ndërsa 74 persona janë të infektuar të rinj. Shkon në 81 numri viktimave nga COVID-19 në vendin ton. 2 qytetarë të tjerë kanë humbur betejën me virusin, mes tyre edhe një grua 45 vjeçe. Një paciente 45 vjeçare nga Berati dhe një 82 vjeçar nga Kruja, me disa sëmundje bashkëshoqëruese. Rritet sërish numri personave që kërkojnë kujdes mjekësor. Vihen re edhe shtrime në mosha të reja në spital. Aktualisht në spitalin efektiv janë 81 pacientë të shtruar. Janë edhe mosha të reja.
7 pacientë janë në terapi intensive, në gjendje serioze, dhe 2 prej tyre janë intubuar në gjendje të rëndë. Në 24 orët e fundit kanë dalë pozitiv 74 qytetarë. 37 raste në Tiranë, 10 në Durrës, 5 në Shkodër, nga 3 raste në Korç dhe në Kavaj, nga 2 raste në Fier, Lushnjë dhe Mirdit, dhe nga një rast përkatësisht në Elbasan, në Puk, Berat, Kamës, Gjirokastër, Pogradec, Sarand, Vaujdejes, Dibër dhe Malësia Madhe. 42 persona janë shtuar listës së të shëruarve, duke çuar totalin në 1744. Aktualisht në vendin ton janë aktiv me koronavirus 1213 qytetarë, kryesisht në Tiranë, Durrës, Shkodër dhe Krujë. Muajin e fundit Shqipëria po përballet me numër të shtuar të infektuarve dhe të viktimave, ndërkohë që edhe pritjet për të bërë teste dhe për të marrë përgjigje janë shumë të gjata. Ministrja Manastiriliu njoftojnë sot se një pajisje vendosur së fundmi do të shkurtoj kohën e përgjigjes analizave. 4 muaj nga nisja e epidemisë COVID-19 në vendin ton, autoritetet tregojnë për herë të parë kapacitetet e testeve për të kryer tamponat. 90.000 teste, diçka më shumë madje se 90.000 teste janë të disponueshme në Institutin e Shëndetit Publik dhe do të vijojë edhe në vazhdim fuqizimi i kapaciteteve laboratorike, qoftë nëpërmjet shtimit të numrit të testeve, të kiteve për atë laboratorit, dhe gjithashtu edhe fuqizimit me aparatura të reja për ta fuqizuar këtë laborator për të përballuar pra atë çfarë mund vinë nesër. Ndose numri të infektuarve është rritur disa fish. Testimet nuk e kanë kaluar shifrën 460 në ditë, por megjithatë situata sipas drejtores së ISHP-s Albana Fico është përballuar shumë mirë, ndërkohë janë të shumë qytetarët që duhet të presin mbi 72 orë për të marrë përgjigjen e tamponit. Nuk kemi mundesa, kujt të dhoni as që është mohuar, as tavanes kemi. Gjithë kjo përballje me një numër të shtuar ka qenë pa diskutim mirë e markuar me gjithë pajisje, me të gjitha testet që na duhen. Fakti i shtimit të një PCR-i e dyrtishon atë që ne kemi premtuar. Në strategjinë e Ministrisë së Shëndetësisë nuk planifikohet testim më i madh i popullsisë, por hetimi rasteve të reja. Gjithashtu Manastiriliu shpreh se do të shtohen kapacitetet edhe në laboratorin e dytë, atë të QSUT-s, për të kryer testimet serologjike. Bashkimi Evropian ka realizuar sot një dërgesë të re me 65.000 maska kirurgjikale FFP2 për disa nga vendet e Ballkanit, por në listën e shteteve përfituese nuk bën pjesë Shqipëria dhe Kosova. Shtetet që po ndihmohen me maska nga Brukseli janë Kroacia, Malizi, Maqedonia e Veriut dhe Serbia. Edhe pse konstatojnë zhvillim pozitiv të shkallës më të ulët të infektimit në disa zona, më tepër duhet të bëhet që të parandalohet përhapja e re dhe e mëtejshme e koronavirusit, ndërsa maskat mbrojtëse janë thelbësore në këtë luftë, tha Lenarčić, komisioneri evropian për menaxhimin e krizave. Ndërkaq shtetet e Ballkanit nuk kanë një strategji të qëndrueshme për testimin ndaj COVID-19, ndërkohë që një person duhet të ketë 2 teste negative për të konsideruar i rekuperuar. Rritja e numrit të prekurve nga koronavirusi duket se nuk shkakton frikë tek shumica e qytetarëve. Në Tiranë shumica e njerëzve nuk i mbajnë maskat apo nuk respektojnë distancën mes njëri tjetrit, si në rrugë, në parqe apo gjatë mbajtjes radhës. Teksa rastet me koronavirus shtohen çdo ditë në të gjithë vendin, kryeqytetësit vijojnë të mbeten të pashqetësuar. Të paktën ata që mbajnë maska, lokalet në zonën e Nënkatsheve dhe Pazarit të Ri janë të mbi populluara, ku njerëzit nuk ruajnë distancën deri në 2 metra nga tavolina në tavolinë, si dhe qëndrojnë të ulur me grupe njerëzish. Një situatë e tillë vjen në një kohë kur Ministria e Shëndetësisë vijon t'ju bëjë thirrje qytetarëve që të kenë kujdes me distancimin dhe përdorimin e maskave. Të moshuarit, ata që janë edhe më të rrezikuar në COVID-19, vijojnë të qëndrojnë bashkë duke luajtur domino. Situata paraqitet problematike edhe në banka, ku ka dhe grumbullim e njerëzish pasi hyrja bëhet vetëm me një person, për të ruajtur distancën nga të tjerët. Po ashtu dhe në stacionet e autobusëve, të cilët filluan nga puna një ditë më parë, ka dhe nga ata qytetarë të cilët respektojnë rregullat anti-COVID-19, teksa mbajnë maska. Nuk e kam frikë vdekjen, kam qenë edhe partizan në luftën e dytë botërore, i kemi pa vdekje.
S'ka, ai që ka frikë vdekjen, ai nuk është njeri. Shkencëtarët në mbar botën bëjnë thirrje për të mos formuar grupe njerëzish pasi kontrolli i virusit është i pamundur, sipas studimi të kryer së fundmi në Spanjë rezulton se vetëm 5% e popullatës kanë krijuar imunitet pasi janë prekur nga korona, pasi pjesa tjetër rrezikohet sërish. Imuniteti i tufës për shumë kohë do të jetë i pamundur. Kështu thuhet në një studim të fundit të bërë në Spanjë, i cili tregon se vetëm 5% e popullatës kanë krijuar antitrupa ndaj koronavirusit. Studimi i botuar në revistën shkencore Lancet sqaron se 95% e popullatës spanjolle mbetet e ekspozuar ndaj virusit. Ekspertët dhe shkencëtarët, të cilët kanë marrë pjesë në këtë studim, shprehen se imuniteti i grupeve do të arrihet vetëm kur populata të jetë vaksinuar. Mbi 61.000 pjesëmarrës kanë marrë pjesë në këtë studim dhe rezulton të jetë një ndër studimet më të mëdha të kryera deri më tani nga COVID-19. Drejtuesja e këtij studimi, Marina Polan, e cila është drejtore e Qendrës Kombëtare për Epidemiologjinë, shpreh se për të realizuar imunitetin e tufës nevojitet që sëmundjet të përhapet të paktën në 60% të popullatës, por shifra aktuale në Spanjë është 12 fish më e vogël pas kaq shumë muajsh. Polan shpreh se distancimi fizik dhe karantinimi mbeten aktualisht armët më të mira kundër pandemisë së koronavirusit. Sipas Lancet, mjekët janë ende të pasigurt, pasi nuk ka një gjë që e vërteton se prania e antitrupave të koronavirusit do të thotë që të tjerët të mos infektohen. Po ashtu mbetet e paqartë se cila është mënyra që këta antitrupa mbrojnë njerëzit. Ky studim nisi që në prill, pikërisht në atë kohë kur COVID-19 në Spanjë solli shumë vdekje dhe infektime, e kur i gjithë vendi ishte në masa të rrepta. Më herët ishte Suedia, kur ekspertët e shëndetësisë deklaruan se imuniteti i tufës ishte shumë i lehtë për këtë vend, por kjo gjë nuk ndodhi pasi vetëm 7.3% e popullsisë e arriti atë. Maqedonia e Veriut sot është duke diskutuar për një tjetër izolim të vendit. Shkak janë mbështimi të infektuarve gjatë ditëve të fundit. Autoritetet e Maqedonisë së Veriut për shkak të situatës epidemiologjike në Kosovë dhe Serbi nuk përjashtojnë mundësinë e vendosjes së masave në kufirin me këto dy vende. Përmenden testi PCR dhe izolimi 14 ditor për personat që do të hyjnë në Maqedoni nga Kosova e Serbia. Duhet të them se është absolutisht e saktë se këtyre ditëve mund të rekomandojmë disa masa nëse vërtetojmë se rreziku nga hyrja e qytetarëve nga këto vende mund ta cënojnë sistemin tonë. Pa marrë parasysh situatën me COVID-19, Ministri Filipçe siguroi se në ditën e zgjedhjeve më 15 korrik, qytetarët do të votojnë të sigurt. Protokolli i rrept dhe implementimi i tij i plot janë detyra dhe përgjegjësia jonë dhe obligohemi që qytetarëve t'u sigurojmë një mjedis të sigurt ku mund të votojnë. Nesër skadon afati kur personat që janë pozitiv me COVID-19 apo të izoluar mund të paraqiten për të votuar. Sipas informacioneve, interesimi është shumë i ulët. Nga 5.000 të izoluar e të vetë izoluar për të votuar janë paraqitur vetëm 20 prej tyre. Një thirrje veçantë mbërrin për qeveritë e vendeve të BE-s nga Komisioneria për punët e brendshme. Ajo kërkoi hapjen e kufive për çiftet të martuar ose thjesht të dashuruar që kanë mbetur të ndarë për shkak të koronavirusit. Ajo bëri thirrje edhe kompanive ajrore që të organizojnë fluturime të posaçme për bashkimin e partnerëve. Gjermanët që tashmë drejtojnë edhe zyrtarisht Bashkimin Evropian thirrën një mbledhje online me ministrat e brendshëm, por u befasuan nga kërkesa komisioneres për çështjet e brendshme Ylva Johansson, që kërkoi që të hiqej bllokada kufitare ndaj çifteve në distancë, qoftë edhe të pamartuar. Të dashuruarit në distancë janë përfshirë këto muaj në nënshkrimin e një peticioni në internet, në hashtagun Love is Essential dhe Love is Not Tourism, pasi nuk po durojnë më bllokimin e kufive nga COVID-19, që po rrezikon edhe ndarjen e tyre. Duhet ta mbështes drejt për drejt fushatën shumë të përkushtuar. Love is Essential. Unë bëj thirrje autoriteteve të shteteve anëtare dhe kompanive të udhëtimit që të lejojnë ritakimin e partnerëve. Kompanitë ajrore duhet që sa më shpejt të jetë mundur të bëjnë një përcaktim të konsiderimit të dy personave si çift, në mënyrë që të lejojnë ata të fluturojnë. Pavarësisht nëse janë të martuar apo jo, çiftet duhet të lejohen të shohin përsëri njëri tjetrin.
Në kushtet ku Bashkimi Evropian po lejon që të hyjnë brenda vetëm vizitorë nga 15 shtete, disa çifte nga Evropa dhe Shtetet Bashkuara po takohen në Serbi dhe Kroaci, shtete që ndodhen jashtë zonës Schengen, por kjo zgjidhje është e shtrenjtë duke patur parasysh kostot e akomodimit dhe udhëtimit. Aktualisht Danimarka është antarja e vetme e Bashkimit Evropian që ka hapur derën për çiftet e pamartuara, por me kushte. Kushdo që dëshiron të vizitojë partnerin ose partneren, duhet të dokumentojë në kufit danez testi negativ për koronavirus në 72 orët e fundit, ose ata duhet të testohen pas mbërritjes. Derisa të dihen rezultatet, vizitori i dashuruar duhet të rrinë në karantinë. Eurodeputetët i kërkuan ministrit të brendshëm gjerman Seehofer që të hap kufit për çiftet që ende nuk janë të martuar, por Gjermania, e cila fillimisht ishte fleksibël ndaj kësaj zgjidhjeje, tha sot se nuk do të bënte përjashtime për ato çifte që nuk njihen nga ligji. Ish kryetari i Bashkisë së Vorës i vënë në akuzë për mashtrim në formularin e dekriminalizimit, u arrestuan në një spital privat ndërsa ishte i shtruar aty për mjekim. I shkarkuar nga KQZ i vazhdonte të merrte vendime derisa ndaj tij u lëshua një urdhër arresti, të cilit ju shmang për rreth 7 muaj. Një vit pasi u zgjodh në krye të Bashkisë së Vorës, Agim Kajmaku vihet në pranga. Mëngjesin e sotëm u njoftua arrestimi i tij në spitalin privat Continental në Tiranë. 49 vjeçari ndodhet ende nën kujdes mjekësor, në gjendje jo të mirë shëndetësore pasi vuan nga diabeti. Nuk saktësohet nëse Kajmaku ka qenë i shtruar prej ditësh apo mbërriti mëngjesin e sotëm në këtë institucion. I premtoj të gjithë që veç me punë do e shpërblej. Premtimi i tij për t'u shërbyer qytetarëve të Vorës nuk zgjati shumë. Agim Kajmaku ishte emri i parë që u denoncua nga Partia Demokratike për falsifikim të formularit të dekriminalizimit, ndaj sipas Elis Blu duhet të shkarkohej. Agim Kajmaku, me emrin Jorgo Toto, është arrestuar në Greqi në vitin 2003 për një krim që dënohet deri 10 vjet burg. Fillimisht kjo u mohua nga Agim Kajmaku, por denoncimet e vazhdueshme të Elis Blu bën që prokuroria të niste hetimet, të cilës saktësuan pretendimet e demokratëve. Shpallë pavlefshme dhe përfundimin e parakohshëm të mandatit kryetarit të Bashkisë Vorë, qarku Tiranë, zotit Agim Ymer Kajmaku. Por edhe pasi u hoq mandati i kryetarit nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, Kajmaku vijoi të merrte vendime në Bashkinë e Vorës. Ai shkarkoi 2 nënkryetarë duke emëruar në vend të tyre një tjetër. Nisur nga ky veprim, prokuroria lëshoi një urdhër arresti për të, por në momentin që policia shkoi ta zbatonte, nuk e gjeti Kajmaku në banesë. Ai qëndroi në arrati për 7 muaj deri mëngjesin e sotëm. Ish kryetari i Bashkisë së Vorës akuzohet për falsifikim të vulave dhe formularëve, falsifikim të dokumentave zyrtar dhe ushtrim të detyrës edhe pas përfundimit të saj. Kuvendi tentoi sërish sot një seancë dëgjimore me institucionet të pavarura shqiptare dhe institucionet ndërkombëtare për të diskutuar mbi ndryshimet kushtetuese lidhur me sistemin zgjedhor. OSBE ja la në dorë ligjvënësve dhe partive shqiptare se çfarë sistemi duan të zgjedhin dhe nëse duan apo jo t'i hapin listat e kandidatëve. Është dëgjesa me përfaqësues të institucioneve shtetërore dhe OSBE-ja ju ka lënë në dorë opozitarëve dhe kryeministit Edi Rama fatin e listave të hapura dhe sistemit zgjedhor. Eksperti Flori Bobdari e konsideroi zyrtar propozimin e shkruar që kjo organizatë ju drejtonte deputetëve në vitin 2008 për të zbatuar një sistem proporcional kombëtar me lista të hapura. Dhe rekomandimi i dytë në fund thuhet, ne mendojmë që sistemi më i mirë për kushtet që ka Shqipëria është proporcional kombëtar me lista të hapura. Rekomandimi i OSBE-s. Nuk e di keni qenë në OSBE në 2008 apo ka qenë Erdi si përfaqësues i Partisë Punës në atë kohë? Këndvështrimi tim ai është një mendim, një opinion i dhënë gjatë procesit të konsultimeve të asaj periudhe përpara ndryshimit të sistemit. Ne referohemi raporteve zyrtare që nxjerr Odiri në përfundim të vëzhgimit të zgjedhjeve, pra ato që quhen raporte të vëzhgimit të zgjedhjeve, të cilat janë raporte të vetme zyrtare të cilat përmbajnë rekomandimet zyrtare të organizatës. Në seancën online, avokatja e popullit Ballanca kundërshtoi pragun 5%. Edhe pragu që ne kemi pasur, pragu aktual që kemi konsideruar gjithsesi një prag i lartë për të lejuar aspektin e përfshirjes apo daljes së forcave të reja politike. Konfuzion shkaktoi padituria e zëvendës kryeparlamentare Sysi, sesa nisma për referendumet ishin depozituar zyrtarisht. Kanë 3 nisma për referendumet. Vetëm një është depozituar dhe ajo është depozituar në bashkëpunim me shoqërinë civile. Edhe betejë mes dy opozitave jashtë dhe brenda kuvendit ka marrë një zhvillim të ri, kur Hysi njoftoi se amendamentet e 5 qershorit ishin përfshirë në agjendën e Komisionit të Ligjeve.
Kombinati nuk është më sinonimi i periferisë së kryeqytetit i lënë pas dore ku shtëpitë kushtojnë lirë dhe jetesa është e vështirë. Lagja e krijuar në mesin e shekullit të kaluar si pasojë e ndërtimit të kombinatit të tekstileve, sipas qeverisë së shpejti do të jetë një lagje luksi ku do të lulëzojë jeta e natës dhe argëtimi. Kombinati i tekstilit Stalin që ngrihet afër Tiranës është një nga ndërtimet më të mëdha të vendit. Kombinati i tekstileve Stalin nuk është më, por lagja kombinat vazhdon të trashëgojë emrin, duke dëshmuar edhe origjinën e lindjes së saj. Dikur periferi e largët e kryeqytetit dhe ku investimet e bashkisë më rrinin me vështirësi, kjo zonë ka qenë në qendër të lajmeve për shkak të varfërisë, pasojave të rënda të tërmetit të nëntorit të kaluar dhe së fundmi edhe për shkak të ngjarjes makabre si ajo e vetflijimit të një gruaje me 2 vajzat për shkak të riteve fetare të ringjalljes. Por sipas kryeministit Rama, kjo zonë do të rilind. Qeveria ka të tjera plane për lagjen që nuk ndodhet shumë larg kryeqytetit, i cili është zgjeruar shumë përtej kufive të tij. Të zgjerojmë këndvështrimin mbi 2 qytetet më të mëdha të Shqipërisë, Tiranë dhe Durrësin, duke krijuar pole të reja, duke krijuar pika të reja referimi. Jo thjesht një kombinat për banorët e vetë, por një kombinat që është destinacion edhe për jetën e natës, që është destinacion edhe për shumë aktivitetet tjera, që është destinacion edhe për turistët, atë gjithë atyre ndërhyrjeve të parashikuara që i përkasin sigurisht vizionit të Shqipërisë 2030, nuk i përkasin thjesht dhe vetëm harkut kohor të një viti apo diçka më shumë që do na duhet për të akomoduar njerëzit. Nuk ka shumë detaje në këtë planifikim ambicios për lagjen e kombinatit, nëse ajo do të jetë një qytet kazinosh tashmë që lojrat e fatit janë përzënë nga qendra e kryeqytetit, apo një qytet lokalesh nate për t'i krijuar më shumë hapësirë dëfrimit, apo akoma më tej një qytet dritash të kuqe si në shumë kryeqytetet e Europës që tërheqin miliona turistë. Kur të hyri kombinatin në qytet timtor, një tabel shik mirë se erdhët në Tiranë. Kjo është Tirana jon, Tiranë e kontradiktës, e luftës, e paqes, e errësirës dhe dritës. Shpenzimet për lukse dhe për të paguar oligarkët sipas Partisë Demokratike kanë shkaktuar gremin në buxhetin e shtetit. Ish deputetja Jorida Tabaku shpreh se qeveria po thellon borxhin publik për të bërë qokat e obortarëve. Rishikimi i buxhetit për herë të dytë brenda 6 muajve për Selin Blu është falimenti de facto i qeverisë Rama. Akti normativ i miratuar nga qeveria vullos rënien ekonomike të vendit, që sipas Bankës Botërore pritet të jetë me 9% të produktit të brendshëm bruto. Është akti që i bën shqiptarët më të varfër, që zyrtarizon shkurtimin e mira vendeve të punës dhe paralajmëron se në xhepat e qytetarëve do ketë më pak të ardhura, më shumë borxhe. Sipas Jorida Tabaku, të ardhurat nga taksat kanë rënë nga mbledhja e tyre dhe ekonomia është në kolaps. Nga ana tjetër, qeveria vijon të marrë hua për të shlyer borxhet. Deficiti buxhetor për herë të parë në 20 vite do të arrijë nivelin e 1.5 miliard euro sipas llogaritjeve të vetë Ministrisë së Financave. Kjo do të thotë se qeveria do të vazhdojë të shkurtojë më shumë shpenzimet dhe ky është një precedent i rrezikshëm që rrezikon financat publike. Sipas llogaritjeve të vetë qeverisë, borxhi publik sot është 80% e produktit të brendshëm bruto, por borxhi real është shumë më i lartë. Ai shkon në 11 miliardë euro ose 93% e produktit kombëtar, se qeveria këtu duhet të përfshijë dhe borxhin e fshehur të PPP-ve. Sipas Tabakut, kjo situatë ka ardhur pasi Rama harxhon para nga buxheti i shtetit për interesin personal dhe të personave pranë tij. Lufta ekonomike mes Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Kinës vijon të jetë në nivele mjaft të larta. Sekretari i Shtetit Mike Pompeo shpreh se është i angazhuar për të mbyllur disa aplikacione që kanë origjinë kineze, pasi ato po përdoren për të përgjuar popujt e ndryshëm në mbar botën. Shtetet e Bashkuara të Amerikës po planifikojnë që të ndalojnë përdorimin e aplikacioneve kineze, përfshirë edhe rrjetin më të fundit social TikTok. Ky vendim erdhi për të ruajtur sigurinë kombëtare. Mosmarrveshjet dhe tensionet mes SBA-s dhe Kinës kanë qenë në qendër të vëmendjes gjatë kohëve të fundit, si për koronavirusin, po ashtu edhe për ligjin që kanë miratuar për Hong Kongun. Gjatë një interviste në Fox News, sekretari amerikan i shtetit, Mike Pompeo, u shpreh se Shtetet e Bashkuara të Amerikës e kanë marrë shumë seriozisht çështjen për të mbyllur rrjetet sociale kineze. Sipas asaj që raporton Reuters, aplikacioni TikTok ka me qindra të punësuar që merren me sigurinë.
produktin dhe politikën publike në SBA. Drejtuesit e TikTok janë shprehur se kurrë nuk kanë siguruar të dhëna për qeverinë kineze, as nuk do ta bënin këtë nëse i kërkohet. TikTok, i cili është pjesë e ByteDance, me bazë në Pekin, është kritikuar nga politikanët amerikanë si një kërcënim për sigurinë kombëtare, për shkak të lidhjeve të saj me Kinën. Ata pretendojnë se kompania teknologjike mund të kontrollojë çështjet e brendshme. Aplikacioni ka fituar mjaft popularitet në SBA dhe në vende të tjera perëndimore, duke u bërë platforma e parë kineze e mediave sociale që fiton kaq shumë vëmendje nga përdoruesit. Kur u krijuar TikTok, ata e kanë shkarkuar 315 milion herë në 3 muajt e parë të këtij viti, më shumë shkarkime se çdo aplikacion tjetër në histori. Pirati i Karaibeve Johnny Depp, pasi ka humbur rolin në serialin e famshëm, ka nisur një betejë me tabloidin britanik The Sun, të cilin e ka paditur në gjykatën e Londrës për një artikull të gazetës që cilësonte atë një dhënues grash. Ylli Hollywood, Johnny Depp, ka dorëzuar një padi kundër tabloidit britanik The Sun, rreth akuzave që ai ka abuzuar fizikisht ndaj ish gruas aktores Amber Heard, duke e akuzuar këtë të fundit që gënjen dhe ka pasur marrëdhënie jashtëmartësore. Ikona e Piratëve të Karajibëve ka hedhur gjithashtu në gjyq edhe News Group Newspapers, gjithashtu edhe kryeredaktorin e The Sun, Dan Wanton, për një artikull që ai shkroi në prill të vitit 2018 ku e quante atë dhunues grash. Avokati i Depp, në një letër të hapur drejtuar gjykatës së lartë të Londrës, shkruan se akuzat janë ngritur për artikullin. Aktori i njohur Johnny Depp dhe thashë themet që ai ka sulmuar seriozisht ish gruan e tij, aktoren Amber Heard. Jo vetëm kaq, por lajmi shkon edhe më tej, ku thuhet se Depp i ka shkaktuar ish gruas dëmtime serioze, gjë që e ka çuar Heard të ketë frikë për jetën. Amber ka folur për herë të parë në maj të vitit 2016 në gjykatën e Los Angelesit, ku kishte dëmtime në fytyrë. Ndërkaq, avokati i kryeredaktorit The Sun është shprehur se artikulli për Depp si dhunues grash është shumë i vërtet. Johnny Depp dhe Amber u takuan në setin e filmit The Ram Diary në vitin 2011 dhe u martuan në shkurt të 2015-s. Heard kërkoi divorcin 15 muaj më vonë dhe më pas erdhi edhe urdhër ndalimi i Depp. Ajo e akuzoi atë për dhunë fizike, të cilat Depp i mohon. Divorci u finalizua në vitin 2017, ku urdhër ndalimi ndaj Depp u hoq, i cili pranoi të paguante Heard shumën e vendosur paraprakisht për gati $7 milion. Nderuar teleshikues, ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion. Lajmesh, faleminderit që na ndoqët bashkë, mirë takofshim.